O Turin, fajta si e kam më shumë me Turin, me edhe me Julin. O me o burë, i ka unë, i ku Genti, i ku Lisa, i ku Erblini ka i. A ke gabim? Pse, si e vazhdut më burë për seri pa... Falja, mund të sjarë vetëm një gjithë vogël, vetëm një gjithë para si të thasit. Ta njerë, dhe të gjithë variantin e Julit. Jo, jo, se nga këto që the vetëm ti ke i, tjerët kemi heq. Ja, ja. Yeah. Shiko. No, se besoj që... Jo, së shë vërtet. I ka heqë Ermali këy. Albano i heqë. Albano ka heqë të dërë. Po po, këy. Këy në dyrë. Këy është në dyrë këy. Heqë njerëzit këy ka puna këy. Ta se arroj. Ja, shqiptari duar tërket dropë që te që ka puna. Një sekund, ta se arroj më... Ta se arroj më vërtet, se ndosha se kemi se arrojar në njëherë. Kjo... Apartamenti këtu ishte, nisi si një eksperiment, një dëshire ime personale që me tre njerëz super të talentuar, si që ishin grupi dhe zhbëlç, të bënë një program krejt ndryshe nga që kishte parë skena deri në sot. Nisi thjesht si një eksperiment, si një loj në vetë vete, si një dëshirë, si një sfit, e cila pasaj mori për masa vërtet shumë të mëdha. Ju të tre absolutisht ishit gjëja që unë doja më shumë, bashkë me Lisën na duaj një vajzë, të bënim një katëshe simpatike, pasaj mori për masa vërtet të mëdha. Dhe kur mori ato për masa, pasaj u këthuje në një industri u mori, u këthuje në një dhe dy programet më të fuqishme që ishin në treg në atë ko, dhe rjedhimisht kjo sjell edhe probleme, kjo sjell edhe konflikte, konflikti sjell zhvillim, unë gjithsesi realisht ndaj përshtypjet më të mira si për Gentin, që pavarësisht se ne undam në atë formë që undam, nuk ka rëndësi, mbetë një aktor i shkëlqyer, ndaj të njëjtë përshtypje për Lisën, nuk ndaj të njëjtë përshtypje për Ermal Mamaqin, për te shakave, se s'ka lidhje të jeti shumë mirë mendimin tim. Në fund fare, në Duplex dhe në 2XL, kanë kaluar absolutisht aktorët më të mirë të humorit në Shqipëri. Dhe kjo... Ajde, ajde! Kjo është fakt, kështu që është një vazhdimësi, është një vazhdimësi dhe tani jam shumë i lumtur me njerëzit që kam në staf edhe i dua shumë dhe i kam shumë gjanë. Ore, po, më falj, se ndodhë gjithë mua... Zotë ja bëmë barë. Avash. Shiko, jam shumë kurios me këta që ka njikë, se kështu ndodhë në shdo emision. A flisni me këta që ka njikë? Po, si, unë a flasë me ty. Po, unë jam një nga ata atë që kanë hikë. Flasë edhe me Erblinë. Ta të tjerët. Me Erblinë, edhe me Gjodën. Unë flasë me gjitha ta që... Edhe me Erantsojnë. Që kanë hikë vetë.